Jena sot në Rrioth si çdo ditë, kena ndalu dhe punimet, jena të rruga në mal, ku herën e kalume kena një gju krisma armësh. Doli deklarata e medias që tha krismat e armëve morë me indicje nga deklaratat në për social media dhe nis me hetimet e procedurat e tyne. Kam baj gabim me deklaratë, se nuk e kanë marrë indicje nga deklaratat në social media, po kanë marrë indicje nga punojësit e policisë që kanë kënë mende e ito, eksaktësisht një këtë vend, që kanë një krismat e armëve dhe janë largua. Me që nuk ka pas krisma armësh, policia shtetit na sqarojnë pse unë nis një fugon policiet me gjithë forcat mrenë dhe një makinë e vogël policiet për në Bregdet, pse unë alu një makinë që panën që erë vite nga Bregdeti me qytetarë dhe u shoqërun që ka pa gjithë fshati që u shoqërun e shku në komisariat, këto të najserojnë policia se nëse këta nuk ka një krisma armësh për çaj banë gjitha këto procedura. Nuk ka pas nevojë me pyet punojësit e sigurisë, ka pas nevojë me pyet punojësit e vetë policia shtetit që ka pasi to prezent që ka një krismat njësoj si ne. Se kush i ka gjujtë, se për çfarë arsye, kjo është detyrë e policisë shtetit me zbulu edhe me nxjerrë në dritë. A jena kërcnu na, a është kërcnu punojësit, këtë prapë do të përcaktu policia shtetit. Do të me bëhet detyrën e vetë dhe jo mundësitu me dalë me deklarata për shtyp për me përgënjështu banorët. Sepse banorët nuk kanë gënjy në asnjë moment të vetëm që ditën e parë nuk kena gënjy se toka është e jona, nuk ju kena gënjy se na dhunu, nuk ju kena gënjy se na marrë me forcë në përfugon e policijet, nuk ju kena gënjy se ka pas krisma armësh. Absolutisht që mbas kësaj deklarate e policisë na njena dhe ma të kërcnuar. Dhe jeta jonë është ma në rrezik. Ndaj prokuroria, policia shtetit du të me bëhet detyrën e vetë me nxjerrë në dritë të vërtetën. Kjo është detyra e policisë shtetit. Jo mund zitu me dalë me deklarata për mediat, me përgënjështru, me iniciale LK apo XY. Të marrim punojësit e vetë që i ka pas këtu, i ka të gjitha ta në lista me dokumentat e tyne dhe të nxjerrin të vërtetën dritë. Na jena këto. Na lum punimet sot, do na lojmë çdo ditë, derisa drejta jonë të dalin dritë. Kjo është toka rrjedhorëve. Nuk ka birë nane që ka me egzu për mbi ne.